shoh që këto partitë e reja nuk ndikojnë rezultatin e prishës peshores. Pra han proporcionalisht, sa kje për doja, sa kje për doja, dhe kjo nuk është lajmi mirë. Se nuk ndryshojnë trendin se ku shpiton. A i që fiton, fiton prap. Me më pak, po. Nuk ndryshojnë, po, qënë si ka, me një, me dy, demokracia është, Netanyahu sot, ka vetëm një deputet më shumë dhe po bën luft. Gjë që nuk lejohet, moralisht që ti të bësh luft, pa padur konsensus. A i për bërë, me shumë në linë, në luft, a i bile, më duhet të bëj një koalicion të një, një, po a i me një, një dy deputet ka më shumë, të Likudit, s'ka më shumë, dhe prap, e futi u vëndin luft. Jo prej ati, po u bëjo Hamas. Tani, tre, Rama duket me këto përgjindje shumë fort, me 27.8%, 29%, pavarësisht gjithë këtyre gjërave që kanë dalë. E pra, forca në përqindje e Ramës dhe forca e Ramës tek PS-ja është e palëkundur relativisht. Do të thotë, çdo këshilltar politik, pse këta vetëm tuaj dëgjojnë, dhe mirë bën ora, se marrin kanë marrin shumë lekë ata. Dhe marrin me qindra mira e mirë. Edhe duhet t'i thotë që shikoj se tri, kjo është aritmetikë, është matematikë, nuk është thjesht një enzim shpirtërore që kjo është matematikë. Bashkimi krijon frymë, se si, se qysh, se tek, nuk më përket mua se hy pasaj në debatin dhe pasaj një logorit këte e pra brënda PD-s, dhe logorit brënda PD-s vrasin shpresin që të ketë rotacion. Unë nga kjo sondaj këtë shof. Shof që gjithse si Meta ka ruetur këtë 10.7%, por parasyet saktuara nuk është ende publik në arenën politike, për arsye të cilat ne nuk i dim dhe nuk mund të them gjëra që nuk i di. Ta Meta dihet që ku i çon votat. I çon tek opozita, apo tek tendenca e rotacionit. Prap, imagjinojnë që do kishim një bashkim imagjinar Berisha, Pasha, Meta, një federim, ore bëhet një federim, dhe si